Shkruam 4 rroga, banor e fshatit Fushkruj. Fshatit Halil, Fushkruj. Këtë ngjarje unë e mora vesh me punes, dhe me njëherë, i njëftova juve si gazetar. Ngjarje e ndodhë në Durrës, ndaj avokatit Lia Lia, është një ngjarje e rëndë, ngjarje pazakontë, dhe këto veprime për mu janë të dënushme, dhe unë dënoj ashpër veprimin e djalit tim mund voga, të cilët ka kryer këtë akt të shumtuar, ndaj një avokatit në nderuar, Ilio Lia. Unë, Ilio Lias, avokatit në nderuar, familjes avokatit Ilio Lias, të afrimi dhe ti, si dhe opinionin publik, i kërkoj falje në emër të familjes. Për arsye se djali im nuk ka qenë i tillë dhe nuk është i tillë, por është i shtyrë nga një prokuror kriminal, hajdut. Dhe mund të them fjalët më të poshtra. Një prokuror i pamoral, arendoj, i cili ka shtyrë djalin tim për të kryer këtë akt të shumtuar. A mendoni se këtë prokurore ka paguar djalin tuaj për të kryer një veprim të tillë? Unë me Arjan Dojnë, me këte prokurore, jam në gjyqje ka 10 vjetë. E kam denancuar për vjedhje, për korupcion, për veprime antiligjore. Kam bërë kërkesa, letra, të gjitha instancave shtetërore, deri në ambasadën amerikane, po për këtë prokurorë, por asnjë lloj veprimi nuk është marrë mbi te. Është një prokuror që është gabim në organet e drejtësisë. Është një prokuror që përkrah vetëm kriminalet. Është një prokuror që do të bëjë vetëm pasuri. Është një prokuror që ka gjetë djalin tim që e përdor për mash dhe e shtyn në krime, e përdor për të fortë. Dhe e përdori edhe me këtë veprim të avokatit nderuar Ilio Lia, të cilët përsëri kërkojnë ndjesë. Konkretisht, përse jeni në gjyqje për 10 vjetësh me këtë prokuror? Ky prokuror mua më ka pëlqyer asnjëherë, edhe në veprimet e tija. Unë kam qenë vetë në organet e policisë, në kohën që ai ishte në shkollë, në Kruj, dhe ka qenë njëriu ma problematik në qytetën e Krujës, në lagjin e ti, i cili ka qenë ma problematik. Quni mon voga, ka pas shok shkolle, dhe gjithmonë i kam thënë që të largohet për këti personi se mos më duket njëri i mirë. Por ai nuk hoqi dorë. Nuk hoqi dorë nga Arjan Doj. Arjan Doj arriti të shtyj djalin tim mund voga, të masakroj familjen e vetë, vllajën, motrën, nënën, arriti dëre atje që mori gjithë pasurin, lokalin që kishim po familjerisht, dhe sot ekziston, në hipotek, tek familja Arjan Dojës. Lokali juaj? Lokali im, i bërë me familjen time, ekziston në Durrët e Arjan Dojës. Kriminalit Arjan Doja. Me qëfar dokument është mori e këte? Ai e mori këte duke bashkëpunu fuqishëm me shok të ti, prokuror dhe gjyqtar të pa moral, të cilët i blende me lek, mu më humë të gjyqim, fitote Arjan Doja. Në bashkëpunim me një përmarrës i gjyqësore, një hajdute, që ka vjetë gjithë Shqipërinë, në bashkëpunim me Arjan Doja, në bashkëpunim edhe me prokuror tjerë, me Florian Bunjakun, me Mont Kaloshin, të cilët ja ka qenë krye prokuror, Njonim Lesh, Njonim Kruj, janë heqë për motive, për korupcion, për shpërdorim të tyre, për shkelje të ligjit, dhe i garantë dorë dosje ime, dhe këto kanë majtë krahun e Arjan Dojës, janë shok të Arjan Dojës, të korruptuar, hajdudën, që këto nuk do të rinë në organet e drejtësisë. Bonjaku.
Florian Bonjaku ka abuzu me detyre, ka bo shpërdrim detyre, unë i kam bo gardhin penal, duke shkelu ligjin, duke transferu dosjen e një prone, dosjen penale të Jona Konomit, që ka të tërësu pronën, ja ka dhona rendojës, pas i qëndroj një vit në prokurorin e Krujës, me qenë se prokurorin e Qeshjes, që kishte këtë dosje, e largun me ndërhyrin e ish prokurorit Adreti Glalla, e qënë në Laç, ja dhe ndosjen Florian Bonjaku. Florian Bonjaku, me shokë ja rendojët, të dy hajtutën dhe kriminellet e drejtësis, e qënë dosjen ke arjen dojnë Durrës. Po atje në Durrës i kërkova gjukatë prokurisë, që ju nuk keni drejta jetoni këtë dosje, për arsye se ju jeni shokë me arjen dojnë, që kam vjetë pronën, du të qëkoj një rreth tjetër. Ato nuk pyqin për ligje, e kanë privatizu prokurinë dhe drejtësinë shqiptare, dhe bënë atë që bënë, arritën i dhanë pafajsin Jona Konomit. Dhe gjitha procedurat i gjore, duke shdukur dhe gjitha prova, duke mos mërë prasysh asë vendim gjukate, asë gjë, arritën i dhanë pafajsin Jona Konomit. Shkallë e parë, që unë kam kërku përsërin apel, por këto, më qenë se ishin shok të arjan dojtë. Kush? Shok të arjan dojt Edmond Kaloqi dhe Paulin Qerej, të cilë shkonin e vinin për dit nga Tirana për në Durrës, dhe ishin të porositur që ta kryni të pun të ashtë problemi arjan dojt. Ma do mene se vetëm me antë të shpërblimit që ju ka dhonë arjan dojt, arritin dërjetje, të cilët ata e kanë si korupcion pasiv, se nuk është era parë që bëjnë me mungtu, po ata kanë bëjnë me gjithë ku i kara për të morë me këtë punë, ata e kanë kry veprime jashtë ligjit. Këto janë persona, janë prokurorë në drejtësi, të cilët kanë morë në qafë shumë njështë pa fajshën që kanë futë burkë, kanë imu kriminelit që kanë në njështë. Veprime e kryra edhe ndaj Ilir Ilirës, avokatit në dërëvër, që ndodhi para të ditësh, me djallin tim, Mond Voga, i cili i kështyrë nga Arjan Doj, kërkoj edhe një herë falje publike, për arsye se unë nuk jam i atill familje, nuk i kam mësuar fëmijët në këtë edukatë, por vlem të se të theksoj dhe kërkoj nga organet e drejtësisë, kryesisht nga kryeministri i Shqipërisë, kjo çështje të zbardhet deri në thellohet në mëtej ndaj Arjan Dojt, qoftë edhe djalit tim, që është viktimë Arjan Dojt, është i paguar, të zbardhet. Në rrasë se nuk zbardhet, unë do me Arjan Dojt, për veprimi që kam bënë ndaj avokatit Ilir Lio, që ka shtyrë qunin tim për ta kryer këtë veprim, unë do bëj vetë gjyqësinë.